plan real, një plan guzimtar, një plan afatgjatë dhe të shtrirë në kohë në mënyrë që shkolla të dilte nga reanimacioni në të cilin është futur jo vetëm në këto 3 vite, por që është theksuar, sëmundja e arsimit shqiptar në këto 3 vite, dhe faktikisht edhe për faktin se janë disa probleme të cilat pandemia i theksoi dhe i nxori më tepër në dukje. Arsimi shqiptar nuk ka qenë asnjëherë cilësor, as për para pandemisë, dhe as tani në pandemi, dhe as në muajt, që do të vinë. Kështu që unë mendoj që ky fillim i shkollës, përveç se është me një, të themi, me një strategji afatshkurtër ose drejtshkurtërsa për të hedhur këtë syve, ose për të thënë që po e fillojmë shkollën, mendoj se nuk do të sjellë ndonjë gjë të mirë për të rikuperuar ato mangësi apo ato deficite që nxënësit kishin që nga viti i kaluar. Është e pamjaftueshme, do duhet kishte një orientim të saktësuar lidhur me atë se ku do të fokusohej, le të themi, mësimi plotësues këtë periudhë, apo nuk mjafton koha. Pra ku qëndron nxitimi dhe problematika? Që, unë e u thash dhe pak më parë që edhe... Ju dëgjova më shumë vëmendje. 2021-2022 do të jetë për shumicën e nxënësve shqiptar do të jetë një vit i humbur, edhe ky do të jetë një vit i humbur nga pikpamja arsimore. Ndërkohë që për sa i përket pyetjes që ju sapo më bëhet. Natyrisht që të bësh përsëritje është një gjë jashtëzakonisht pozitive dhe jashtëzakonisht e mirë. Por kjo periudhë është ju garantoj dhe ju them edhe nga pozicioni mësuesi, por edhe nga ata njerëz të cilët jetën e tyre e kanë lidhur me arsimin dhe që kanë dashurinë për arsimin, është një periudhë krejtësisht e pamjaftueshme. Nëse dëshironi, unë do të sjell argumenti i parë dhe më kryesori është fakti që jemi, domthonë hidhet poshtë e gjithë kjo periudhë e përsëritjes nga fakti që mësuesi, domthonë Ministria e Arsimit, kur nxjerr vendimin ose kur nxjerr udhëzimin, që ky mësim do të jetë fakultativ. Pra, kush të dëshiroj të shkojë të marrë pjesë, kush të mos dëshiroj të qëndrojë në shtëpi, të shkojë në bare, të shkojë në kafene, të shkojë në plazh, të shkojë shëtitje në bulevard, të shkojë ku do të qetë. Këtu është problemi i parë, do thonë jo. Ky është problemi i parë. Një problem tjetër që është një problem jashtëzakonisht i madh. Përveç